përshëndetemi shoqje. Në turin e takimeve me qytetarët e mërkura e gjeti kryedemokratin Lulzim Basha në Vlorë. Përshëndetje, si jeni? Si jeni? Tregtarët ishin të parët ku u ndal. Mungesa e tregut për shitjen e produkteve ishte shqetësimi kryesor që ata i treguan kreut të Partisë Demokratike. Më çdo qytet ka treg, Vlora nuk ka treg. Kemi dhe kryeministrin deputet. Më ke treg Vlora. Nuk besoj se ka ardhur ndonjëherë prej pasarit. Ishim te tregu na hoqin asolli këtu në Qirt Allahu. Edhe çadra çarpam ngritëm na një ku po këtu. Erdhi na i mori na i hodhi andej. Edhe rrim Qirt Allahu këtu. Asi kusht asnjë. Taksat një për një se vjen polici, në nxjerr na punë. Gjithë kjo punë dhe jemi në zero në çdo gjë. Mallin po na prishet edhe në poshtë. Nuk e di, se si do vej halujën. Halujën do të vej kështu. Si do vej? Që do të ndryshojmë të të keqe dhe një nga prioritetet për Vlorën do tjetë ndërtimi një tregu për ju. Në listën e përgjegjësve për situatën ku ndodhet vendi, Basha Futi edhe krye bashkiakët. Nga deputeti parë, kryeministri, te kryetari bashkisë shojnë vetëm interesat e tyre. Prandaj është gjendja. Ne jemi këtu deri kohë. Do bëjmë gjithçka për ta ndryshuar. Ndryshimi është shumë afër. Basha tha se një qeveri që nuk ka bërë detyrat në dy mandate nuk duhet të kërkojë një mandat të tretë. Po dhe unë të garantoj që qeveria re që do të vijë, edhe ajo do të ketë mandatet e kufizuara. Kush nuk i bën dot punët për 8 vite, nuk ka fytyrë, nuk ka gojë të kërkojë edhe 4 vite tjera. Mrekullira nuk premtojmë. Po që do punojmë për njerëzit. Dhe ju do të keni pushtetin për ta ndryshuar qeverinë sa herë që nuk punon për ju. Më pas kreu i Partisë Demokratike zhvilloi një takim edhe me pensionistë, të cilëve u premtoi ndihmë financiare. Për ne prioritet absolut do të jetë ndihma financiare për gjithë familjet e goditura nga kriza. E goditura dy fish nga pandemia, natyrisht duke përfshirë dhe pensionistët. Se ju me këto pensione me zgjatimit para pandemisë, jo më tani që duhet bëni shpenzim me shtesë, për një mask, një dezinfektant. Gjatë takimeve në qytetin Bregtetar, Basha u shoqërua nga kreu i Partisë Demokratike të Vlorës, Gensi Deromemaj.